Vazhdojmë me komentimin e fjalëve të Allahut Azza wa Jall. Ku sot do të thotë vazhdojmë me ajetin Wa huwa al-ghafurul wadud, që është pjesë përbërëse e suretul Buruj. Dhe përmendëm në dersin e fundit Wa huwa al-ghafurul wadud se Allahu është falësi dhe ai që don. Dhe një pjesë e madhe e dijetarëve kanë thonë se Allahu Azza wa Jall krahas që va fal besimtarëve gjynahqarëve gjynahet, ai ato edhe i don. Për këtë shkak Allahu Azza wa Jall thotë inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Allahu i don penduesit. Le nëse va fal gjynahet, le nëse va pranon pendimin, po edhe i don ata. Kjo është privilegj për ata. E Allahu Azza wa Jall këtu thotë wa huwa al-ghafurul wadud. Ai është thotë falës. Po nuk është sikurse falja e njerëzve, se një ndaj njerit kur bën padrejtësi, kur i hin ndër hak, ai ta fal, ama nuk të don më kurrë. S'do me t'i pa më sytë. Ti i bën padrejtësi, ta fal, ama thotë kurrë më mos më dil përpara. Kurse Allahu Azza wa Jall, shishoni rahmeti i tij, do të thotë sa sa larg mrin. Thotë wa huwa al-ghafurul wadud. Edhe el-wuddu përmendet se është wadud el-muhibbu el-mutalattif. Thotë se robin e vet edhe ja fal gjynahin, gjynahin robit vet, edhe e don, por edhe me një farë mënyre e veçon atë nga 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 të tjerët. El mutalattuf është kur njerin do të thotë e merr me të mirë. Allahu azza jall va fal gjynahet, i don ata edhe i merr me të mirë ata. Do të thotë gjynahqarëve. Edhe kur përmendim këto el wadud, do të thotë se Allahu azza jall dojka dikan. Dhe nga do të thotë nga emrat e Allahut azza jall, është se ai edhe don, është el muhib, se ai edhe don. Dhe në shumë ajete kuranore përmendet dashuria e Allahut azza wa jall. Por nga ana tjetër Allahu azza wa jall edhe duhet nga robërit e tij të sinqertë. Do të Allahu azza wa jall edhe don krijesat të caktuara, edhe krijesat e dojnë Allahun subhanahu wa taala. Do të është dashuri reciproke. Dhe Allahu azza wa jall me rahmetin e tij ka veçu do të thotë dashuri ndaj disa njerëzve. I ka i ka veçu në dashuri disa njerëz. I ka veçu në dashuri disa disa vende. I ka veçu në dashuri. I ka veçu me dashuri disa njerëz të caktum, me emra mbiemra të caktum. Dhe nga ana tjetër Allahu Azza wa Jall tregon se ka disa robër të vet të veçantë që e veçojnë Allahun me dashuri. Të dashurinë ndaj Allahut Azza wa Jall s'e krahasojnë me dashuri të tjera. Çka është el do të thotë hub është që Allahun Azza wa Jall me dash më shumti. Dhe këtë dashuri mos me kontestu me asgjë tjetër. Dhe për këtë shkak kur njeri do të thotë e don Allahun subhanahu wa taala dhe e don do të thotë me me zemër dhe sinqeritet, nuk lejon që këtë dashuri me prish ndonjë dashuri e kësaj dunjoje. Nëse lakmon dhe e don dunjon, thuni s'e marr me haram. Se atëherë e hupi dashurinë ndaj Allahut Azza wa Jall. Nëse të pëlqen ndonjë vajzë dhe don me marr atë, thu nëse është haram, thu jo. Unë këtë dashuri do të thotë, nuk kësaj dashuri nuk ja përparësi ndaj dashurisë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Do të thotë dashuri primare e ka dashurinë ndaj Allahut Azza wa Jall dhe mundohet këtë dashuri me manifestu me vepra, me, me, me manifestu me fjalë, me qëndrime, me gjitha mënyret do të thotë e tija që i ka në disponim me tregu se ky me të vërtet e don Allahun subhanahu wa taala. Thot Allahu Azza wa Jall, Ja ejuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Thot o ju që keni besu. Thot men jertedde minkum an dinihi, kush prej jush ja kthen shpinën fesë. Thot fe seufe jeti Allahu bi kaumin juhibbuhum wa juhibbuna. Thot Allahu, thot nëse ata ja kthen shpinën fesë, Allahu thot ka me pru një popull tjetër. Një grup besimtarësh tjerë, të cilët kanë me dashtë Allahun Azza wa Jall ata dhe Allahu ka me i dashtë ata. Shiqoni, këtu përmend juhibbuhum wa juhibbuna. Ata e dojnë Allahun dhe Allahu i don këta. Do të Allahu Azza wa Jall i don këta njerëz edhe ata e dojnë Allahun subhanahu wa taala. Dhe Allahu Azza wa Jall don disa vepra të caktuara. Do të thotë ka dash disa njerëz të caktuar. Ka dash disa vende të caktuara dhe gjitha këto do t'i përmendim me ajete kuranore apo me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka përmend se Allahu azza wa jall Allahun azza wa jall e dojnë atë atë, Robërit e tij të sinqertë dhe të devotshëm. Në luftën e Hajberit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot nesër kam ja dhon flamurit, flamurin një njerit, të cilin njer, i cili njer e don Allahun dhe të dërguarin e tij. Dhe Allahu dhe i dërguari i tij e, du, e duan atë njeri shumë. Shihni, kjo është dashuri me emër dhe me mbiemër. Pejgamberi nuk e tregon emrin. Thot sahabët ramë me flejt, ama asnjonit s'na mur gjumi nga dëshira e flakt me e ditë se kush është ai i cili e dojka Allahun dhe pejgamberin dhe kush e ka kush qenka ai të cilin Allahu dhe pejgamberi pejgamberi i tij e dojkan shumë atë. Edhe të nesërmen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pyeti tha ku është Aliu radiallahu anhu. Tha ja Resulullah Aliu është i smunt. E ka rrok një një smundje në sy nuk është tu pa mirë. Tha thirrne Aliun këtu, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mur dhe e pshtini Aliun radiallahu anhu radiallahu anhu në synin e tij të ndershëm me pshtimën e tij të ndershme dhe i hupi smundja dhe u shëru Aliu radiallahu anhu edhe i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam merre flamurin tha edhe hec me iznin e Zotit përpara. Kjo është dashuri do të thotë me emër dhe me mbiemër, njerëz të caktum. Njerëz të caktum do të thotë, edhe shumë ka do të thotë në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njerëz të cilët i përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo Kurani se Allahu dhe pejgamberi i duan ato njerëz shumë. Allahu azza wa jall ka thonë inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allahu i don të devotshmit. Këto pa emra, çdo kush i cili cilësohet me cilësinë e devotshmërisë, do të thotë është nën dashurinë e Allahut subhanahu wa taala. Thot Allahu subhanahu wa taala, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allahu i don i don bamirësit. Çdo kush që ban bamirësi dhe është bamirës, është nën dashurinë e Allahut azza wa jall. Dhe çdo herë kur ki bo mirë ndaj dikujt, dije se Allahu azza wa jall është prezent me dashurinë e, e tij ndaj teje. Dhe kur i ban dikujt mirë, Mos kujto se atij i ke bo mirë, i ke bo mirë vetvetes. Sepse ja ke mundësu vetvetes që të jesh nën dashurinë e Allahut azza wa jall, që shpesh herë na e keqkuptojmë këtë kur i bëjmë mirë dikujt, mendojmë se kemi bo punë të madhe. Ja, më së miri që i ke bo vetvetes, e pastaj një pjesë prej të mirave ja ke dhënë edhe atij. Allahu azza wa jall don edhe vende të caktuara. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ehabbul buqa ila Allahi masajiduha." Thotë Allahu Azza wa Jall, vendet që më së shumti i don janë xhamit. Vendet që më së shumti i don xhamit, do të thotë në tokë. Dhe në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregon se vendi më i dashur i Allahut në tokë thotë është Qabja, shtëpia e Zotit. Vendi më i dashur, kjo më dashuri e veçume prej shumë prej një vendit shumë gjanë. Që do të thotë se Allahu Azza wa Jall cilësohet si si do të thotë ë me dashurinë e tij ndaj krijesave të tij, dashuri e cila është e përgjithshme, e cila është e veçantë dhe dhe Allahu azza wa jall tregon se dhe duhet dhe shumë e dojnë krijesat e tij të devotshme dhe atë dashuri e manifestojnë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhul Arshil Mexhid. Dhul Arshil Mexhid është ajeti që vjen në vijim. Thot Allahu Azza wa Jall është pronari i Arshit. Pronari i Arshit, krijuesi i Arshit. El Mexhid. El Mexhid do të vijmë më vonë te fjala El Mexhid. Por do të ndalemi te fjala Arsh. Në shumë hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përmendet edhe fjala kursi. Përmendet edhe fjala kursi, që do të thotë ë dhe Allahu Azza wa Jall tregon në shumë ajete kuranore tjera se ai do të thotë qëndron mbi arsh. Ashtu si don dhe si din Allahu subhanahu wa taala, duke mos hi në mënyrën e qëndrimit të tij mbi arsh. Dhe në shumë hadithe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për me tregu madhështinë e arshit, tregon madhësinë e tij. Në shumë hadithe përmendet se Arshi apo kursia që është do të thotë krijesë e madhe, thot kursia apo më mirë thon, shtatë kat qiej në krahasim me madhësinë e kursisë, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam janë sikurse një hallkë të vogël me gjujt në shkretirë. Allahu Ekber. Shiqoni 7 kat qiej, madhësia e 7 kat qiejve. Në krahasim me madhësinë e kursisë, thotë është sikurse një hallkë të vogël me e gjujt me një shkretirë. Shkretirë e madhe e cila do të thotë është pa masë e madhe, edhe ti e gjun një hallkë të vogël, a ki mundësi me e gjet? S'duket. Shtatë kat qiej. Madhësia e shtatë kat qiejve në krahasim me kursin është kaq. Në hadithin tjetër thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, madhësia e kursisë ndaj madhësisë së arshit të Zotit është sikurse kursia me qenë një hallkë të cilën e gjun me një shkretirë të lantë edhe sa ke mundësi me pa atë kursi. Kaq është krahasimi i kursisë me madhësinë e arshit. Këto janë gajbijate që na nuk i dimë. Që e kemi për obligim dhe këtu ma manifestohet dhe vjen në shprehje besimi i pastër dhe i kullum në në gajbijatet, në fshehtësinat të cilat i përmend Allahu azza në Kur'an, që na e kemi për obligim dhe detyrë vetëm që me ju bo testim atynve, vetëm me thonë kemi besu. Si janë, çka janë, ndalemi aty ku ka ndal Kur'ani apo Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E jona është që na të besojmë se ka arsh, se ka se ka shtatë kat qiej, se ka kursi, se ka arsh. Se Allahu azza xhel qëndron mbi arsh. Ashtu si din ai, min ghairi temthilin wala tashbihin wala ta'tilin. Wala te'wilin, këto po i përmendmi, duke mos e krahasu krijesat e Zotit me krijesat që na i dim, që janë gajb për neve, duke mos i, më, i përngjasu emrat dhe cilësitë e tij, apo krijesat që i përmenda me krijesat që na i dim, edhe duke mos i shtrembru nga kuptimi i, ver, i vërtetë dhe i real që përmend Allahu azza në Kur'an. Edhe duke mos i komentu ata me mendjen tonë pa argumente të Kuranit apo Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por se jona është nga gajbijatet të cilat janë të kufizume, mi besu si të tilla siç janë të përmendura në Kur'an dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe përmend një dietar thot duke bisedu me një tjetër ram një dilemë si ka mundësi kjo të jetë ashtu, si ka mundësi thotë kjo të jetë ashtu. Edhe ai do të thotë ai shkencëtari do të thotë e mor një teleskop të madh, edhe ma tregoi dallimin që ekziston mes madhësisë së tokës dhe mes madhësisë së diellit. Dy krijesa të cilët na i shohim shumë të mëdhaja. Ma të mëdhaja se ato në syrin tonë nuk ka, nuk shohim ma të mëdhaja se ato. Thotë madhësia e tokës në krahasim me madhësinë e diellit ishte sikurse një sahan i madh, i cili sahan e ka një pikë të zezë në brendinë e saj. Kështu është madhësia e tokës ndaj madhësisë së diellit. Sikur thotë një sahan i madh, i cili sahan i madh e ka një pikë të zezë, ajo është toka, që e pika e zezë. Toka që neve na duket, ku me ditë sa, që copa bomi për një kvadrat, për një metër katror. Kaq është toka në krahasim me diellin. E paramendoni diellin në krahasim me shtresën e parë të qiellit. E paramendoni shtresën e parë të qiellit me shtresën e dytë, e të dytën me të tretën, të tretën me të katërtën, të katërtën me të pestën, të pestën me të gjashtën, të gjashtën me të shtatën, e të shtatën me kursin, e të kursisë me arshin e Zotit. Këto janë mbi kapacitetin tonë, mbi logjikën tonë, dhe se këtu vjen në shprehje besimi i kullum dhe i pastërt në gajbijatet e Allahut Azza wa Jall që përmenden në Kur'an, në fshehtësinat e tija. Vetëm me ju bo testim, me thonë i kemi besu ashtu si na ka mësu Kur'ani, ashtu si na ka mësu sunneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo që përmendet se kulminacioni dhe kulmi i krijesave, do të thotë që shkojnë një mbi një, është arshi. Nuk ka krijesë më të madhe se arshi, të cila përmendet në Kur'an dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allahu azza wa jall për me tregu madhërinë e tij dhe fuqinë e tij të plotë tregon se këto gjitha nën sundimin e Allahut subhanahu wa taala dhe gjitha i nënshtrohen urdhrave të Allahut azza wa jall. E paramendone ku gjindesh ti dhe sa je i madh në gjithë në gjithë në gjithë këto krijesa. Kur shtatë kat qiej në krahasim me kursin janë sa një hallkë e gjume në shkretirë, paramendoj ti veten, a je dikund apo hiç kurkund s'je. Edhe na marrim guximin që m'u shit her pas heri mendjemdhej, që mi thi urdhnat e Zotit, që mi thi na kur unë kur ta me bëj e bëj. Ama Zoti ka thonë, unë e kum thonë kështu, ijadhen billah. Një, këtë veç njeri e ban. Veç njeri i cili ka mejne të prisht dhe të kufizume e merr këtë guxim. që me ju kundërvu madhërisë Allahut Azza wa Jall. Madhërisë Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Veç njeri i cili s'ka men tamam, merr guximin që me ju kundërvu dhe me i kundërshtu urdhrat e Allahut Azza wa Jall. Dhul Arshil Mexhid. Nëse ajeti kuranor i ka dy, dy rivajete. El Mexhid ka El Mexhidi wal Mexhidu. El Mexhid do të thotë Allahu Azza wa Jall është pronar dhe krijues i arshit të lavdërishëm. Nëse themi El Mexhid, domethonë lavdëria i kthehet arshit. Themi arshit të lavdërishëm. Nëse thojna El Dhul Arshil Mexhidi, ka dy rivajete do të thotë. Nëse thojna Dhul Arshil Mexhidi, do të thotë Allahu është pronar i arshit të lavdërishëm. Nëse themi Dhul Arshil Mexhidu, që është rivajeti i dytë, transmitimi i dytë, që është i vërtetë si rivajet, themi Allahu është pronar i arshit dhe Allahu është i, i lavdërishmi. I, do të thotë i lavdërishëm është në këtë rast Allahu Azza wa Jall e jo arshi. Por sido qoftë, edhe Allahu edhe arshi janë të lavdërishëm. Çka do të thotë fjala të lavdërishëm? Që do të thotë janë të lartë, janë të naltë dhe janë të paprekshëm. Dhe Allahu Azza wa Jall tregon madhështinë dhe vlerën dhe peshën që e ka arshi i Rahmanit të Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Fa'alun lima yurid. Fa'alun lima yurid. Këto është fa'al, do thot sigatul mubalega. Thot fa'al që do thot ban shumë pa ndal çdo send. Edhe këtu lima yurid është koment do thot i asaj fa'al. Do thot ban Allah çdo send pa ndal lima yurid, çka don ai. Thot s'ka kush i del para. Vetëm me pas thon fa'al, ai ban çdo send, nënkuptohet lima yurid, do thot ban çdo send që ai don. Por këtu për me vërtetu fjalën fa'al, ka ardhur edhe edhe shtojca lima yurid, komenti. Lima yurid, atë që don. Do thot Allahu Azza wa Jall bën veprime pa ndal. Se s'ka, sepse s'ka kush e ndal. Bën veprime çfarëdo që do ai, sepse s'ka kush i përzihet në dëshirën e tij. Ban veprime kurdo që don ai, sepse s'ka kush i përzihet në kohë. Ban veprime kudo që ai, sepse, sepse s'ka kush i përzihet në vend. Sepse ai është pronari i gjithçkajt. Ai është mbreti suprem. Do të thotë e cila që nuk ka mbretëri e cila ka mundësi mi dal karshi mbretërisë së Allahut subhanahu wa taala. Lima yurid, do të thotë tregon se Allahu azza e ka cilësinë el irade, që do të don dhe vepron dhe ban çfarëdo që don ai. Dhe dëshira e Allahut është e plotë. Kur don me bo, ai e ban, për dallim prej dëshirës së njerit që është e kufizume. Ti don me hip n'honë, ama hala s'i mësu bicikël me grah si duhet. Ki dëshira jote është iluzion në ëndër. Ti don me qenë milioner, ama hala s'ki pare një par këpucë mi ble, dëshira jote është e kufizume. Ti don mu martu me filan vajzën, ama ajo vetëm se mo është feju për tjetërkan, u kry ai muhabet. Dëshira jote domethonë është e kufizume. Kurse dëshira Allahut azza wa jall, çfarë është? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Thot çështja e tij, Dëshira e Allahut është kur ai don që të bën diçka thot kun fejekun thot bëhu edhe bëhet. S'ka kush e ndal. Për këtë shkak Allahu azza xhel përmend kun fejekun. Edhe feja ka thënë se bëhet menjëherë. Se ka pas mundësi me thon kun jekun, banu edhe ajo bëhet, ja. Në Kur'an ka ardhur fejekun. Çka feja ka thonë kjo është lit taqibi. Do të fa ut taqibi thënë në gjuhën arabe. Faja e cila tregon se kur Allahu thot banu, nuk shkon një ditë, dy ditë, një saat, dy saat, menjëherë bëhet, bën, bëhet, menjëherë. Trap trap, në vend, aty për aty. S'ka kush e ndal dëshirën e Allahut azza wa xhel. Për dallim prej dëshirave tona. Pa marrë parasysh a je kryetar shteti, kur don me bo diçka, dush me i thon sekretarit. E ai sekretarit i thoj atij tjetrit. E ai tjetri e masa një javë bëhet ajo. Je je pronar dyqani kur do me bo diçka, duhet kohë derisa të bëhet ajo. Por pikëpyetja do të realizohet si ke thonë ti. Po pikëpyetja kanë me ta ngu llafin, pikëpyetja ta ndrështrembrojnë llafin për rrugë. Do të dëshira jonë është e kufizume. Është e kufizume dhe jo çdo herë është e realizueshme. Për dallim prej dëshirës së Allahut azza që është dëshirë, do të thotë e plotë, që s'ka kush i del karshi, e cila dëshira e tij është e pakontestueshme, është e parevokueshme dhe realizohet aty për aty menjëherë. Sa thot Zoti bëm, bëhet. Menjëherë. Thot që tregon madhështinë dhe fuqinë e plotë të Allahut subhanahu wa taala. Hel atake hadithul junud. I drejtohet tash pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot o ti pejgamber. A të ka ardhën lajmi i ushtrive, junud. I tregon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam këtë rast. I drejtohet me këto fjalë që me tregu përkrahjen e Zotit ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për mi tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se kjo që është para teje është kurgjo me ushtritë që kanë qenë përpara. Dhe këtu jep sabër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të bën durim, sepse ka pas pejgamber para teje që kanë pas punë me ushtri të mëdhaja. Edhe nga ana tjetër ato kanë bo durim dhe sabër. Po edhe nga ana tjetër ka tregu se Allahu azza wa jall, megjithëse kanë qenë ato ushtri shumë të mëdhaja, nuk ka leju që ai pejgamber i, i Allahut mu nëpërkamb. Kjo është sabër dhe sabërllëk dhe durim dhe përkrahje e Zotit direkte për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Tash vjen dhe komenton ajetin në vijim, kush janë ato ushtria? Firaun wa Thamud. A të ka ardhë lajmi për ushtritë e mëdhaja, ushtrinë e Firaunit dhe Themudit. Dhe këto janë një, një, njëra prej shumë ushtrive, do të thotë dy ushtri që përmenden në Kur'an, që do të thotë kanë qenë ushtri zullumqare nën udhëheqjen e mbretërve zullumqarë. Pse përmendet ushtria e Firaunit edhe ushtria e Themudit? Përmendet për dy arsye. Përmendet për dy arsye. E para, kanë thonë dijetarët, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ë do të thotë edhe për me qenë më e kapshme se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka jetu në mesin në mesin e kurejshitëve, edhe nga ana tjetër i ka bo davet edhe edhe jehudive edhe krishterëve, i ka përmend edhe ushtrinë e Firaunit edhe ushtrinë e Themudit. Për shkak se Mushrikët e Mekës dhe arabët në përgjithësi e kanë ditë, e kanë njoftë ushtrinë e Themudit, sepse kaumi kaumi Themud, kaumi Salih ka jetu do të thotë në në Saudi është. Ka pjesa e Riadit, tu shku n'Riad në aton. Ka jetu kaumi kaumi do të thotë Themud. Kurse kaumi Firaun apo Firauni ka jetu do të thotë dhe përmendet edhe do të thotë në librat e Ehli Kitabëve, te krishterët edhe te jehudit, sidomos do të thotë te jehudit që përmendet Musa alayhis salam që është përballu me me Firaunin. Do të thotë Firauni ka qenë i njohur te Ehli Kitabët, ndërsa ushtria e Themudit ka qenë e njohur tek arabët në përgjithësi. Dhe i përmend këto që me ju tregu edhe edhe mushrikëve, edhe arabëve në përgjithësi, por edhe edhe ehli kitabëve në përgjithësi, se Allahu edhe ushtritë që ju i njihni, o ju mushrik, o ju arab, edhe ushtritë që ju i njihni, o ju ehli kitab, për t'i mbrojt pejgamberët e tij Allahu i ka shkatërru. Edhe i ka tregu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që nuk ki nevojë me pas frikë, se na jemi në përkrahjen tënde. Firaune ve Themud. Firauni do të thotë, na e dim fort mirë mendjemadhësinë e tij, e dim fort mirë zullumin e tij, e dim fort mirë do të thotë fuqinë e tij që e ka pas. Megjithatë e ka marrë guxim që do të thotë herë pas here me pretendu se është Zot. Fe kale ene rabbukumul a'la, ka thënë unë jam Zoti juve më i lartë. Ma alimtu lekum min ilahin gajri. Ka thonë, nuk ka, nuk ka zot për, për juve përpos se meje. Kështu Firauni ka pretendu. Ka qenë zullumqar, ka është tallë me Musën alejhi selam, është tallë me, me egjiptasit në atë kohë. Kurse kaumi Themud, përmendet do të thotë se ka qenë, ka qenë do të thotë popull, i cili ue jenhitune, ue jenhitune el xhibale bujuta. Kanë thonën edhe çka prej kodrave kanë bo shpia. Kodrën kanë marrë e kanë gdhend e kanë e kanë e kanë ngri e kanë bo shpi. Do të thotë për ata s'ka qenë as pak problem dhe rond që gurin me gdhend edhe me hi me banu aty. Aq të fuqishëm kanë qenë. Ama Allahu azza xhel i ka shkatru çka? Me erë edhe me piskam. S'ju ka çu gurzi? Ju ka çu erë edhe piskam. Trishtim, zon të trishtueshëm dhe të rëndë. Ushtrinë e Firaunit e ka, e ka shkatru me gjithë Firaunin në det, në ujë. Për një sekund, për një çast, të dy ushtriat i ka bo helaq Allahu Azza wa Jall për një çast, për një moment. Edhe kjo është hikmeti e përmend, hikmeti i përmendjes së. ushtrisë së Firaunit dhe Themudit, që t'va ban me dije edhe juve arabëve, po edhe ehli kitabëve, se ju që i njihni ato ushtritë e mëdha që kanë dashur me ju bo dam pejgamberëve t'juv që i keni pas, sikur që s'kanë mujt me ju bo dam atynve pejgamberëve ato ushtri, edhe ju sot, o ju arab, o ju ehli kitab, s'keni mundësi mi bo dam këtij pejgamberi. Unë kam i dalë mbrojtje. Unë kam i dalë mbrojtje dhe këtë mbrojtje e merr përsipër Allahu subhanahu wa taala, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kjo kjo do të thotë e, e, e shtin i jep kurajo dhe vullnet dhe ja përforcon komët që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të vazhdojë rrugën e tij në thirrje në thirrje për në fenë e Allahut subhanahu wa taala. Belil ladhina kafaru fi takdhib. Thot bile Pa hamendje, gjithsesi ashtu është, se ata që i bënën kufër Zotit, fi tekdhib, fi tekdhib, janë duke vazhdu në rrejna, janë duke jetu në rrejna, dhe janë duke rrejt. Dhe janë duke rrejt. Komentatorët e Kuranit kanë thonë, çdokush që e ka ndëgju Teuratin, e ka lexu, Dhe nuk i ka besu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ka rrejt Teuratin, e ka kthy shpinën shpinën Teuratit. Dhe çdokush që e ka lexu Inxhilin apo Biblën dhe nuk i ka besu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ky e ka rrejt dhe e ka e ka e ka tradhtu Biblën e tij. E ka tradhtu Inxhilin, sepse edhe Teurati, edhe Inxhili nxisin dhe thrasin në besimin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në mënyrë direkte tregojnë dhe paralajmërojnë ardhjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe çdokush, pa marrë parasysh në cilin pejgamber ka besu dhe beson, nëse nuk ka besu në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ata e kanë e kanë përgënjeshtru pejgamberin e tynve. Thot Allahu Azza wa Jall, "Kadhabat qaumu Nuhin al-mursalin." Shiqoni. Thot populli i Nuhit i përgënjeshtroi dhe i refuzoi gjithë pejgamberët. Kurse na fort mirë e dimë se në kohën e Nuhit alayhis salam ka qenë në mejdan veç Nuhi alayhis salam. Megjithatë Allahu thot, ata me përgënjeshtrimin që e banën ndaj Nuhit alayhis salam i përgënjeshtrun edhe pejgamberët që do të vinë mas Nuhit. Dhe e kanë dënimin e përgënjeshtrimit të gjithë pejgamberëve. Kjo është me rëndësi. Se ata atë që e kanë përgënjeshtru Nuhin alayhi salam dhe kanë vdek si jo besimtar, e kanë dënimin e përgënjeshtrimit të gjithë pejgamberëve. Se hajt krejt një pejgamber, hajt krejt gjithë njëjtë barabartë është. Dhe besimi jot do të thotë nuk është i plotë dhe nuk është i pranueshëm. Ti kot e ke që ke besu në Musën alayhi salam dhe nga ana tjetër e përgënjeshtron Isën alayhi salam. Ti nuk ke besu. Ti kot e ke besimin në Isën alayhi salam, ama s'e ke besu pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Besimi jot ishte, ishte i pavërtetë, është i refuzueshëm dhe ti ke ke ke, ke rrejt, ke gënjy. Dhe për këtë shkak ka thonë fi tekdhib. Ka thonë tekdhib është është fi'l mudari. Apo masdar. Ë që tregon se që tregon se ata parimisht në mënyrë rrënjësore vazhdimisht rrejnë ata. Dhe besimin e vet e ndërtojnë mbi rrejna dhe gënjeshtra. Gjitha fetë tjera të cilët s'kanë besu në fenë e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بما جئت به إلا كان من أصحاب النار. Kjo është një një vërejtje Për disa besimtarë të cilët janë krejt barabartë, krejt besojnë ndonjë pejgamber. Ja, themi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot pasha atë në dorën e të cilit është shpirti jem, pasha Allahun. Thot çdo jehudi dhe çdo ehli kitab, çdo krishter, i cili dëgjon për mua dhe më refuzon, nuk më beson mua dhe nuk beson në atë e, e cila më ka ardhur mua. Thot ai është nga banorët e xhehenemit. Ai është nga banorët e xhehenemit sepse nuk ka besuar Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Pra kushti i pranimit të besimit të ndonjë individi të caktuar është që të besojë në Allah dhe në pejgamberin e tij. Për këtë shkak na shahadetin e kemi dy pjesë. Besim në Allah, besim në pejgamber. Eshhedu en la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluh. Çdo herë kur mungon një pjesë, besimi nuk është i plotë dhe nuk është i pranueshëm. Wallahu min waraihim muhit. Thotë dhe Allahu Azza wa Jall. Dhe Allahu Azza wa Jall është nën mbikëqyrjen e tymve, nën kontrollin Allahu Azza wa Jall ata ua ban me dije atynve se ata të gjithë komplet janë nën mbikëqyrjen e Zotit. Dhe Allahu Azza wa Jall e din fort mirë se çfarë bajnë ata, kur bajnë, si e bajnë. Dhe këtu është kërcënim i Zotit. Se Allahu Azza wa Jall thot unë me fuqinë tim, time kam mundësi që kur du ata m'i shkatru. Kur do që, që, që kam qef m'i shkatru ata, unë i shkatroj. Dhe va ban me dije se Allahu Azza wa Jall Nga rahmeti i Tij i madh dhe për me qenë sprovë dhe bindje për besimtarët, va lejon jobesimtarëve dhe zullumqarëve për me mbijetu në këtë tokë. Për me qenë sprovë për ata, për vetë personat dhe për me qenë sprovë për besimtarët dhe për mu dallu i miri nga i keqi. Se përndryshe Allahu Azza wa Jall s'e kish leju asnjë çast, asnjë moment që zullumqari me ndejt me zullumin e tij mbi rruzullin tokësor. Për këtë shkak wallahu min waraihim muhit. Thot Allahu Azza wa Jall me fuqinë e tij ka mundësi kurdo që doje ata m'i shkatru sepse i ka nën kontrollin e tij. Janë nën mbikëqyrjen dhe kontrollin e Allahut subhanahu wa taala. Bel huwa Qur'anun Majid. Thot Kur'ani është është i lavdërishëm. Thot bile, thot dijeni mirë dhe pa ham, pa hamendje se Kur'ani është i lavdërishëm, është i madh. Dhe çdo kush që lexon, që mëson, praktikon dhe pason Kur'anin, do të bëhet njeri i cili do të ketë lavdata, i cili do të ketë do të ketë do të thotë krenari, i cili do të ketë ngritje në dunja para ahiretit. Dhe është ligji i Allahut Azza wa Jall, çdo herë që besimtarët kanë lexu Kur'anin dhe kanë praktiku atë që e kanë lexu në Kur'an, kanë qenë të përmendur, kanë qenë të ngritur, kanë qenë të fortë, kanë qenë sundues në rruzullin tokësor. Dhe çdo herë që hallin e kanë në formë të, të kundërtën, në, në të kundërtën e kësaj, atëherë gjendjen e kanë sikurse që e kemi na sot. Fi lauhim mahfuz. Dhe ky Kur'an është në pllakën e ruajtur dhe mbrojtur. Allahu Azza wa Jall me këtë tregon se Allahu Azza wa Jall e ka mbrojt dhe e ka ruajt këtë Kur'an. Dhe rene, dhe krahas asaj që ka përmend pllakë që simbolizon shkrimin dhe regjistrimin e Kur'anit, mahfudh përmend, është i mbrojtur. Që askush, askujt asnjëherë të mos t'i shkojë ndërmend se dikush ka mundësi me ndërhy në këtë Kur'an. Dhe kjo është do të thotë xhevap, kthimi i xhevapit të vrazhdë dhe të ashpër ndaj mushrikëve të Mekës që kanë thonë se ky Kur'an është sehr. Se ky Kur'an është është poezi e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është xhevap për ata se ky Kur'an është i zbritur mbi shtatë kat qiej dhe është i mbrojtur në pllakën e mbrojtur. Që askush s'ka mundësi që të shtin dorë dhe gisht apo të ndërhyjë në atë pllakë të shenjtë që e ka ngërthen në vete dhe e mbron Kur'anin famëlartë. Lus Allahun Azza wa Jall që të gjithë ne të kemi pas dobi nga këto ajete që i kemi lexu dhe të njëjtat mundohemi që t'i t'i implementojmë në jetën e tonë të përditshme. Ekulu kauli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahu ju shpërbleftë për durimin.